Rruga Arbërit ishte qendra e debatit mes deputetit demokrat Xhelal Mziu dhe ministres së infrastrukturës Belinda Balluku në seancë plenare. Mziu theksoi se kjo rrugë duhet të ishte përfunduar dhe me një vlerë shpenzimesh më të ulët. Nga projekti i bërë në vitin 2008-2012, standardi i rrugës ishte C3, ndërkohë që sot ne dorëzojmë një rrugë C2. Gjatësia asaj rrugë ishte 72 km, ndërkohë që për shkak të tuneleve dhe urave të ndërtuara, ajo gjatësia ka shkuar në 69 km. Si ka mundësi, gjysma rrugës në 72 km ka mbaruar në kohën e PD-s dhe ka kushtuar 70 milion euro. Më pak se gjysma rrugës do t'i kushtoj, po morën vetëm kontratën 336 milion euro. Dole këtu dhe abuzove me shifrat. Kontrata është ajo që është miratuar me VKM-n 180 dhe nuk i shtuar as edhe 100 darkë dhe nuk do t'i shtohet dhe zgjidhje teknike po jepen nga koncesionari pa marrë nga shteti as 100 darkë më shumë. Një tjetër interpelans në seancë plenare ishte mes deputetit socialist Erion Branca dhe ministres së bujqësisë Frida Krifca, lidhur me skemën kombëtare të mbështetjes së bujqësisë. Ministri u shpreh se për këtë vit fondi prej 3.7 miliard lek është më i madh i dhënë ndonjëherë. Deri më tani theksoi Krifca kanë përfituar 30.000 fermer dhe aplikimet vijojnë deri në fund të vitit. Një mas e veçantë e parashikuar këtë vit është ngritja e tregjeve në administrim publik në bashkëpunim me bashkitë, për të cilën jam vënë në dispozicion 1.5 milion dolar dhe nga ku do të ndërtojmë 5 tregje të reja në vënd. Po sa qërisht në tregun më të madhë në Shqipëri që është tregu i Tiranës, në Belç, në Korç, në Zadrim dhe në Bulqiz. Skemat janë nga dalta, burokratike dhe jashtë cikleve dhe nevojës buqëve për të prodhuar. Tani përjashtuar naftën deri diku, të gjitha masat e tjera janë detyre a zhëbërës. Priste aplikimet, ti shqyrtonte, ti miratonte dhe të paguante njerëz. Madje AZBR ka hyrë në një farmase edhe tek nafta, sepse ky është viti i parë që miratimin e bën AZBR-ja. Deri dje e bënte Areva, duke shtuar edhe më tutje burokracinë